Reagimi zyrtar i Kievit pas masakrës në afërsitë të Moskës nuk ka mjaftuar që Moska zyrtare të shuajë dyshimet. Kryeministri Dmitri Medvedev ka reaguar ashpër pas ngjarjes ku mbetën 40 persona të vrarë. Së pari u shpreh ngushëllimet familjarëve për humbjen e njerëzve të tyre në një sulm burracak dhe të pashpirt. Ne jemi duke hetuar. Terroristët kuptojnë vetëm gjuhën e terrorit dhe të jeni të sigurt se do t'i përgjigjemi vdekjes me vdekje. Nëse vërtetohet se ky sulm lidhet me regjimin e Kievit, atëherë agresorët do të ekzekutohen së bashku me liderët e tyre, shkroi Medvedev në rrjetet sociale. Kievi reagoi prerë më njëherë pas ngjarjes se nuk kishte asnjë lidhje me sulmin afërsisht të Moskës dhe akuzoi Putinin se po bën manovra që të hedh benzinë zjarrit.